Zoti Berisha, Mari Glen Kume nga MCNTV. Atëherë, Zoti Berisha, ju keni ju thatë që keni nisur mosbindjen civile, çka nënkupton një revoltë e qytetarëve dhe duke mos ju bindur ligjeve të një vendi. Juve vetë, si prizë, si partizë demokratike, a do t'a jipni këtë shembull që të mos bindeni ligjeve apo vendimeve të këti vendi, pra të dilni me qytetarët në shesh, në protesta? Unë mendoj se vetë burgosja ime në shtëpi është dëshmia më flagrante e dhunimit të kushtetutës ligjeve dhe opozitës së këtij vendi. Por mendoj se po qëndroj si çdo protestues i pamposhtur. Si të shifni ju, ata që 4 vite më parë apo 3 vite më parë shpallën non grata Sali Berishën mbi bazën e lobimit korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit, ata që duke shkelur çdo parim të vendit tyre dhe të parim ndërkombëtar erdhen të kërkonin përsekutimin dhe ndjekjen penale të Sali Berishës, Edi Rama që bën të thirrje për përsekutim e Sali Berishës, pas një procesi 4 vjeçar, morën përgjigjen më ekzemplare. Kjo përgjigje ishte kjo, se Sali Berisha, një politikan, një shtetar, që nga vitet 90 gjersot, kishte nderuar vetën e ti, familjen e ti, ligjit e vendit ti, qytetarët që kishin besuar dhe miqtë e ti në mbar botën. Pas 32 vitesh në detyra nër më të lartat, doli se ish presidentit, ish kryeministrit të Shqipërisë, njeri u i vetëm që i kishte paguar pushime apo shërbim shtetësor, ishte vajza e tij dhe dhëndri i tij. Doli se asnjë nga familjarët e tij, dhe ai vetë, nuk kishin përfituar qoftë dhe 100 darg nga tendra, prokurime apo pasuri publike. Pra, kurse atyre që ndërmorën procesin kundër Sali Berishës për të ndihmuar Edi Ramën dhe konsoliduar pushtetin, u mbetet turpi sot dhe në të gjitha kohrat. Unë besoj se me këtë është një nga shërbimet e mëdha historike që unë i kam bërë kombit shqiptar dhe çdo njeriu. Dhe e kam theksuar shumë herë, ndihemi lehtësuar sot shumë, sepse kur unë i deklarova në letër publike shkëlqësisti Antony Blinken, zoti sekretar, ky dezinjim bazohet në korrupsion, ka në bazë keq informimin e bazuar në lobimin korruptiv të Edi Ram dhe George Soros. Unë njëkohësisht i thash, momentin e parë që ju të nxirrni një letër, një dokument, një shkresë, një provë të vetme, të faktoni atë që keni shkruar, Sali Berisha largohet përgjithmonë nga politika. Por koha provoi. Se në fakt, në këtë hetim,
të mercenarëve të Edirams brenda, por dhe të hetuesve të tjerë jashtë. Intensiv gjetën turpin e tyre. Gjetën turpin e tyre. Pra, ajo që bëra unë qëndrova si shqiptar. Dhe kjo besoj ishte më madhja nofta që kam bërë në jetën time.